Në pankartat që mbanin kishin shkruar shqecimet e tyre, me kërkes për shkarkimin e drejtorit të klinikës së kardiologjisë Lulzem Kambere, puntorët shëndecor të kësaj klinike protestuan për rreth një orë. Konfliktet ndër kolegiale, i kja nga përgjëtsia profesionale e mungesa e transparentës, janë arsyet që u përmendën në kërkesën për shkarkimin e drejtorit edhe pas uh, peticionit, edhe pas bisedimeve, uh, deri më sot nuk ka pasur as një lëvizje uh, në drejtimin e pak të cilat i kemi shprehur. Mes tjera, shkardiologët kërkojnë edhe shkarkimin e shefit njësis koronare, Artane Ahmeti, nga se si pas tyre, Ahmeti në muaj në gosht kishte ushtruar dhun fizike nda i një kolegu dhe nuk është ndëshkuar të shkarkohet shefi njësis koronare, dhe rrë artan i cili para se të mërë të vendimin për këtë pozit, ka shkaktuar dhundë fizike ndaj kolegu tonë, doktor Fisnik Veliot. Protestës së kardiologve u është bashkuar edhe ishtë drejtori kësaj klinike. Digniteti i mjekut është i përullur për toke. Lidhur me protestën, televizioni ka provuar të marë përgjigje edhe nga vetë drejtori Kamberi, por aj nuk ka dashur të flasë. Në anën tjetër, jo të gjithë brenda klinikës pajtojnë me protestën dhe kërkesat. Kardiologu Daud Gorani i quajt i ankesat të pabazuara dhe të organizuara nga njerës në mungesë performancës. Ato janë të artikuluar dhe të organizuara nga njerës të caktuar të cilët në mungesë të performancës të tëre, e shprejhin pak në cilën. Se do qoftë nëse kërkesat e tyre nuk merën parasysh, kardiologët kërcnuan me grevë.